kishin refuzuar të bënin fëmijëve vaksinën MMR, por rishfaqja e sëmundjes kërcënuese të fruthit bëri që të ketë një lëvizje në këtë drejtim. Nga i gjithë vendi është referuar shtimi vaksinimeve tek fëmijët që duhet ta kishin kryer me kokë të vaksinë. Kështu po ndodh edhe në Berant. Për fëmijët 0-1 vjeç janë vaksinuar 15 fëmijë 0-1 vjeç të prapambetur, domethënë që është shtytur vaksina për një muaj, për dy, për arsye të ndryshme. Dhe për grup moshën tjetër që është 5 vjeç, që është edhe kalendari i vaksinimit që kemi vaksinën e dytë, domethënë të frutit, për këtë domethënë kemi domethënë një deficit prej 17 fëmijësh. Nga këta 17 fëmijë të prapambetur, janë vaksinuar 5 deri në këto momente dhe presin dhe fëmijë të tjerë sepse kërkesat janë shtuar. Picinane thot se për këtë ndryshim pozitiv po ndikojnë edhe institucione që frekuentojnë këta fëmijë të pavaksinuar. Pavarësisht deklaratës së prindërve se nuk dëshirojnë të vaksinojnë fëmijën, ligji është i qartë. Ata nuk pranohen as në qerdhe, as në kopshte e as në shkolla. Mobilizimi gjithë sistemit shëndetësor, pjesa e kopshteve e shkollave, që ka filluar domethënë të shoqërisë këto raste që janë të vaksinuar apo jo, sepse këto bëhen problematik për pjesën tjetër të shëndosh dhe të vaksinuar të fëmijëve. Në Berantë deri më tani nuk është konfirmuar asnjë rast me fruth.